Shtetet e Bashkuara kanë akuzuar liderin e Hamasit Yahya Sinwar, si dhe disa drejtues të lartë të grupit palestinez, të cilët janë shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, pas sulmeve të 7 tetorit në Izrael. Mbi liderët rëndojnë 7 akuza, përfshirë vrasje të shtetasve amerikan, komplot për të financuar terrorizmin dhe përdorim të armëve për shkatrim në masë. Në padi, përfshihen sulmet që dyshohet se janë kryer në dekada nga Hamasi, si dhe sulmi në tetor në jug të Izraelit. Ky konsiderohet si hapi i parë i zyrtarëve amerikan, ku ka bërë përgjegjës persona që kanë kryer sulmin e 7 tetorit. Ajo që vërehet në padi është se 3 prej të akuzuarve janë të vdekur. Disa nga të akuzuarit janë ish lideri i Hamasit Ismail Haniye, Marwan Issa, zëvendës udhëheqësi i krahut ushtarak të organizatës, Khaled Mashal, i cili udhëheq grupin jashtë Gazës dhe Bregut Perëndimor, si dhe Muhammed Deiv dhe Ali Baraka. Sulmi i 7 tetorit ka vrarë më shumë se 40.800 palestinezë dhe ka shkatëruar një pjesë të madhe të territorit të Gazës.